ne që të zbardhim gjithë historinë Martinaj, neve duhet të ndjekim financat ati, duhet të ndjekim perandorin financiaret ati. Atere, çfarë ndodhi? Ndodhi që në vitin 2013, pavarësisht se atëherë u dëgjua emri për herë të parë, Ervis Martinaj ka qenë prapë një nga mbretërit e lojrave të fatit të makinave. U krye operacioni fundi i marrëzis, u hoqën makinat që në fakt edhe vazhdojnë, jo siç ishin hapur, po vazhdojnë, u hoqën makinat por lulëzuan bastet. Kur kanë ardhur në pushtet Edi Rama, ka patur 450 pika bastet. Dhe Edi Rama i ka lënë me 4000 ca, kur i mbylli para 2 vjetës. Se në atë kohë ngeli në treg dhe u dha një koncesion në fillim e than hapur 10 vjeçar për një bast arena. Një bast arena për cilët mediat edhe ashtu than që është i vllai, janë dhe disa biznesmen shumë të afërt të Edi Ramës. Kjo bast arena mori për lojrat elektrike në elektronike në distancë, e quani, po në distancë, jo online, po në distancë. Atëherë ndodhi një acarim i madh sepse gati 70% të tregut e kishin kompanitë e Ervis Martinajt. Por një gjë duhet të theksoj. Mos mendojmë se një lëvrim aq i madh financiar bëj në 2013, po flasim nga një 30 vjeçar dhe që tani është 40 vjeçar. Për mendimin tim në zhdukjen e tij kanë duar të gjithë, duke përfshirë segmentet të shtetit të bashkuara me organizata rivale.